Jemi në një transmetim të drejt për drejt të breaking, ne në fakt e nisëm emisionin e sotëm pikërisht me punimet e seancës kuvendore, zjati rreth 20 minuta, deputetët e papërjashtuar të partisë demokratike blokuan foltoren duke mbajtur pankarta. Në fakt ishte seanca që mund të shkonte deri në 4 orë për shkak se ligjvënësit në përfundim të javës së gjelbër supozohej të paraqisnin në kuvend shqetësimet e zgjedhjeve të tyre. Por pam vetëm pak minuta dhe vetëm disa deputet të cilët kishin regjistruar emrin për të mbajtur fjalën gjatë ditës së sotme në këtë seancë që u drejtua nga nënkryetari Tuçi në mungesë të kryeparlamentares Spiro Palli. Ndërkohë që opozita Partia Demokratike duket e fokusuar së bashku me strukturat për të përgatitur procedurat për protestën e njoftuar për ditën e nesërme. Në orën 17 është njoftuar protesta e demokratëve, paraprakisht kanë bërë me dije se e vijojnë mosbindjen civile, do të ketë disa akse rrugore të bllokuara në kryeqytet, por edhe në rrethe. Diskutojmë për këto zhvillime, kam kënaqësinë të kem në një lidhje të drejtë për drejtë analistin e njohur Ben Andoni. Zoti Andoni, faleminderit që pranuat ftesën. Po, përshëndetje dhe mirësuqje. Së pari, unë duhet ju pyes për seancën plenare të ditës së sotme, seanca ku në fakt do duke se sa të rëndësishëm janë zgjedhësit me problematikat që kanë, as 20 minuta, vetëm disa deputet morën fjallën, pjesa tjetër refuzuan. Kjo do thotë ose nuk kanë bërë takime, ose elektorati nuk është në fokusin e duhur. Si mendoni? Ju do finësh diçka më e rëndë që edhe në kushte normale, parlamenti jo nuk funksionon. Ju e dini që në demokraci neve e delegojmë votën tonë, që do të thotë ne zgjedhim përfaqësuesit tanë, dhe në kushtet e Shqipërisë, deputetët që janë parlamenti shqiptar nuk përçojnë më fjalën e njerëzve, po përçojnë fjalën e kryetarëve. Dhe ju keni parë që ne kemi dy grupe në parlament që votojnë ose sipas atyre direktivave që përçon zoti Rama, dhe njerëzit afër tij, ose pjesën tjetër që votojnë sipas direktivave të zotit Berisha. Pra që në këtë moment, që në vitin 2008, demokracia shqiptare ka marrë një goditje të pamatë. Dhe shqetësimi më i madh për mua është që të dyja palët nuk reflektojnë. Partia Socialiste kishte mundësinë tashmë që po mbush 12 vjet në pushtet, që të bësh diçka më tolerant. E para të bënte diçka për ta prishur këtë paktin në vitin 2008. Dhe mua personalisht më ka ndodhur kur e kam pyetur zotin Berisha direkt që ka shfaqur realisht të reflektim për 2008. Dhe besoj që paçka se 2008 ai mban gjallë, qoftë zotin Berisha, qoftë zotin Rama, ishte mënyra më e mirë që majoranca në këtë rast të tregonte që respektonte demokracinë. Por ju e dini, e keni parë, jo vetëm legislatura e tanishme, po dhe legislatura e kaluar ka pasur probleme të jashtëzakonshme. E para, për shkak të formimit, një pjesë e njerëzve që janë parlamentin shqiptar, më vjen keq që të them, po janë gati në nivelin shumë ulët se mesatarja e përgjithshme e popullsisë. Dhe dyta nga problematikat që nxjerrin, ju e keni vërejtur vetë dhe e keni përplasur vazhdimisht atë që ndodhi vitin e kaluar me buxhetin, që të kaloj buxheti për vetëm 8 minuta është realisht e frikshme. Këta individ nuk din që mbajnë në kuriz problematikat e Shqipërisë. E njëta gjë po ndodhe tani, kuptohet që opozita ka kauzat e veta, po janë disa çështje për të cilat duhet jenë në parlament dhe duhet na tregojnë që si do të jenë në të ardhme. Kurse për sa i përket majorancës, më vjen keq ta them që njerëzit që kanë zgjedhur për ta drejtuar parlamentin, qoftë zonja Nikolli, qoftë zonja Spiro Palli, lënë jashtëzakonisht shumë për dëshiruar, për të mbarvajtur një parlament normal. Ju thatë në një moment që i keni drejtuar një pyetje zotit Berisha në lidhje me ndryshimet kushtetuese të 2008-s edhe pasojat, që në një farë mënyre ishte i penduar apo që ishte gati t'i rikthente, por i pam në... Po,
I pamë zoti Andoni që të bashkojnë votat sërish për kodin zgjedhor në korrik të këtij viti, mund të kishin bërë disa ndryshime, të paktën hapjen e listave të kërkuar jo vetëm nga partitë politike, por edhe ekspertë të çështjeve zgjedhore në Shqipëri, mund të kishin përfshirë rekomandimet ose BODIR, por në fakt bashkuan votat me dy prej çështjeve që majorancës i dueshin patjetër votat e Partisë Demokratike për shkak se kërkonin shumicë të cilësuar. Si e shihni ju këtë qëndrim? E shikoj si vazhd ose pasoja saj që thash pak më përpara, që deputetet në parlamentin shqiptar e shëndrojnë vullnetin e publikut. E para sepse nuk janë përgjegjës për votimet tona, kuptohet në këtë rast ka qenë më përgjegjshme opozita se asaj ajo është gjendet për ballë faktit të humbësit. Ndërkoj që majoranca të paktën nuk e kam parë që të reflektoj shumë dhe kaluan çështjet e dy dosjeve, dosja e Dibrës e dosja e Durrësit. Tashmë pothuajse janë harruar me penalitete thjesht të vogla, ndërkohë kur përgjimet aty ishin të frikshme kur i dëgjohet. Ju thatë diçka shumë të arsyeshme pak më përpara që ka të bëjë me reformën zgjedhore. Sikur reforma mos zvarite, saq u zvarit që u shmang grupi Zotit Basha dhe pasaj u vendos pjesa tjetër. Partisë Demokratike që atëherë akoma nuk ishte legale, mjaftonin vetëm gjërat ose të paktën sugjerimet që kishin lënë njerëzit ose BODIR-it, që Komisioni Zgjedhor të kishte punë dhe të punonte. Ata jo vetëm nuk i morën parasysh, po lanë këtë momentin e fundit kur bën këtë paktin dhe grupi Partisë Demokratike në një farë mënyrë në thonjza u legalizua shumë përpara se sa drejtësia të merrte vendimin për kthimin e vulës ke Partia Demokratike. Me pak fjalë, të dyja partitë e gjejnë gjuhën edhe në këtë rast do gjejnë, ma besoni këtë, do gjejnë jo shumë larg. Për arsyeën e vetme që sa më shumë afrohet momenti zgjedhor, aq më shumë do i duhet që të shtrojnë urrën dhe të fillojnë të bëjnë ato makinacionet e tyre e para për të mbrojtur të dyja këto listat e sigurta dhe pasaj për të menduar qetësisht për pushtetin e mbas vitit 2025. Por goditjet madhe ka marrë demokracia shqiptare në final. Jeni krejtësisht i qartë analizë, e gjejnë mënyrën për të bashkëpunuar për çështje që i levërdisin të dyja partive të mëdha, por sot jemi në kushtet kur Partia Demokratike ka shpallur mosbindjen civile, i kërkojnë qytetarëve të bllokojnë akse rrugore, madje deputetët nuk kanë përjashtuar mundësinë që të shkojnë deri në Nguim, në Greva Urie. Sa qëndrojnë kauzat të tila kur diskutojmë edhe nuk kanë kaluar shumë muaj nga marveshja e fundit mes dy të mëdhenjve? Është si të ngresh një kështjell në trua dërëre. Që është edhe puna e këti momenti që kongrenë Partia Demokratike? E para sepse njërësit e tyre një farë mënyre konfondojnë atë pjesën e mosbindje civile. Ne kemi shëmbull që nuk ka shumë dekade që ka ndodhur, dhe shëmbulli më i mirë janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ju e dini që diskriminimi në atë vend ka